Kam veçon e këto. Tregon na për veti pak sa tatuazha e ki në trup. Kam një 24, 25. Tatuazha? Po. Unë qatë se kam eshna. Para me nda, 24 tatu. A kanë tonë dhe me thonë në vetë, të ato që ka e ki vizatu? Po. A je, a thonë që është haram musliman? A je muslim? Po, po, në i përkas fejes muslimane. A s'ki po, nëse, ja? Nëse është mkat, që kjo që e ku mba, është mkat i vetëm që e ku. Tatuazhat? Po. Nëse është a do me tentu me hek në herë? Jo. Jo, nuk muj me hek, se unë e ku mbo me vëmendje, me plot vedije, së më kanë shti kërkosh. Dhe më thonë një hinë gjinam me vedije. Asë nuk jem kanë ideon, asë nuk jem kanë i drogum. Bravo, as... a mundesh me tragu në tatuazh, për shumë, për të për publikun, se... Po vish do me hek, shto se... Heke, heke, heke. Qështë e të kësaj, gjakir? Trenier, kure, trenier. Wow, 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 wow. Hajde, bre, ai çë peli dhe se çu. Hajde lidhë pe fillimit. Ky? Ky është baba. Profesori i gjuhës shqipe. Po. Ai e mirë bab, si ka dhëve, çish po ec. A ti je kikta? A do të ndoj ta vjem? Çish? Fal, fal, mos tani. Oba, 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 oba. Unë thaj kom çu, sonda ta vizit. Jo se është. A, okay. Çoj ti, pas ka lidhje. Nuk ka lidhje. Okay, vazhdojmë. Baba. Po. E ta shikon klet pa. Okej, okay, hajde. Kom me babën të kledhë. Babën, baba lirë njës me nonën. Baba lirë njës me nonën. A më tash, a okay. Më të jetë i svegoj? Po, të hekna. A më tash, i kom të kledhë të bab a peshe. Bab a peshe. A pëtin, a peshe okay. Që unë jam një ghetto star. Ghetto star. Se që aty ku kum jetu unë, unë kom pak ma... Ghetto i bjen që është një vend që i zëmt, një vend që për shumë... Lojët që përbëjon e muzikën nuk vez edhe nuk, nuk përkrahët pi... Pi mosës? Pi mosës, qashtu. Edhe unë jem bo ghetto star, unë jem bo një yll me një vend ku s'përkrahët diska. Me një mahal ku nuk kanë boksi sene. Okej. Okay. Edhe që kjo është do me thonja e që sojna. Okej. Okay. Këtu e kom një femen, është gjysëm e zhveshën. E kujnë orë të kanë? Dhe e kom një vë për mi që i bjem victory, që i bjem fitore. Fitore. Edhe femna, është fituse. E qysh ti me sa mend ti po ban femna tjera nër babën? Që kjo po më intereson mua. Jo, po ani. Pse nër babën? Ani për mi s'ban, nër gjithë ban. Po më mos e profesor kës kodër sa qef bash çfto ti është ke boti. Po ma djal. Okej. Po femna nër babën. Shkojmë. Fitoria. Tash oni ku më thon babës? Babës që femna është fitore. Ti dush më bë hustle. Hustle i bjen, pak, hustle i bjen, për shumën me morë qëta, po? Edhe me pi, me dalë ti në mëngjes me qëta, pas një centiq e më fi me pare. A, do më thonë një konti, pëse s'ki pas të jo, me koni aft, me koni aft, me bo me qëta okay, pare. E kuptoj, me gjithë njërë me bo me qëta pare. E kuptoj sloganin, në regull? Edhe tash ti dush mu konë hustle, nëse zdonë me djegë, kjo fjallë është... Unë jam e kundë të hustle, unë dalë me pak pare këthejna pas një centiq. Po, okej, ti për pëlqen, po? Edhe kjo i bjen që o baba peshe që femna është fituse, po ti dush më konë hësëll mës me t'lon me djeg. Qërë t'jo, Liri? Okej, vazhdojmë. Këtë në endë që të buzë, po më interesën. Këtë janë femnës edhe kanë zonë e thët pak. Po t'ires femën o vla, se kja... E ka një farë, kërë a qishë një tatu? Kjo është femën, veç femën. Nuk është kështu e dedikune për një femën. Kjo s'kja pa të bëj me babën. E këtu buzë, a kanë të bëj me babën? Jo, kjo kanë të bëj me femën. Ta është këshërë, i këmë thonë babën. Femën si imaj. I këmë thonë babën, e këmë analizu femën. E pas kemi të babën, pashra Allah, e pas kemi të nëjse, okej. Gëmë, ta është, këto i këmë thonë që femën e këmë analizu. Femëna, po më i keme pos një sytë më shelë me dashni, edhe një sytë më shelë, po më i keme pos me tëmë. Që këto në të me këmë shti për shamëll alkoholin, drogat e këto senet, mënët me konë e mbujune, edhe mos me pa, mos me pa, edhe shumë mirë, po e kishë synin e tretë në balë. Qëto? Po, edhe nëse i ka sytë më shelë, prapë do është një rujtë se është femë, është inteligent. Shkjo është. E, do më thonë, që ke po më interesën mu, adhe në po më bënë për shtipja, djali me më mësu babën për femna, shë. Jo, po, adhe kërë i ka kalu këtu, bob, adhe kërë i ka kalu këtu këtu. Po, unë jam shprej, unë jam shprej, që shto... Ti kërë ati vishtë. Shkojm të tërka. Qa shto? Këma këta, ja, na, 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 na. E kom edhe një është. Lulja, këtu këtë ndafili. Ja, kjo u ledh me femën, kjo është dashnia, lulja e kuqë është dashnia. Kjo është mikrofoni edhe ndëgjusët. Kjo lidhet me këto ghetto star. Që unë jam bo yll edhe po rrita shumë në gjusë edhe me mikrofon. Me mikrofon ndonë. Vazhdoj, Malena. Këto e kom give all for family që i bjen jepi ketë për familje.
i kom thonë prindit e më që unë i dho ketë për familje. Këto i kom, qëtë kraj kom me tatuja pa ngjyra edhe i kom ketë vjetra. Që janë, për shembull, këne është një strukturë e onës mirë, këne është një strukturë e onës erë. Ma erë, që është qashtë. Regull? Këto i kom, këto janë, është qyteti jem, është një ëllë. Po e kishtë pinë qëtë pjesti? Që qëto, që kjo drita kom. E pas e mandë mirë. Sa kontroli shtu, se për më interesan. E tash, këto është një kuror. Bretit. Edhe kjo, këto janë si ajrësht. Okej. Që e mon kurorën në ajrësht. Ja. Edhe këto i këmë thonë që në qytet temi njëm king. Aha. Në qytet temi njëm parja e re që i bja young money. Aha. Edhe në qytet temi njëm yli i ri. Yli i ri. E këto lidhen ketë me, do me dhonë që ta e spjegova. Po. Ta shkujmë të kjo tjetër. Manalt. Këto i këmë dy revolvera me mulli. Me mulli. Kësit vjetra, i kom dy, njo këne, njo këne. Këto është prap me femën. Prap me femën? Po, këtë shenët po lidhen me femën. A ki femën tonë kështu? Jo. Jo. Që është loket me femën, s'kam femën? S'kam femën, Allah, kam femën. Dojnë e qëka? Ki femën? Po. Qële maj, a, be ma shtogën, a, i herë se. Po jo, s'porrajnë. Bravo. Opa. Lëma shtu, regjia, mirë. Shtogën. Sa femre e ki, vlo? Pa, së me gjede na një ma të hodhë. Ja, ja, ja. Sa femre e ki? Më së rove lafë të kithë e kam femre. Jo, s'kom, s'jom në, s'kom shumë femre. Sa e ki, të ashti? Sit janë, mi, dy janë shumës. Sa e ki? Po, shumës, muj me fanë. 2, 3, 5, 7, 8? Qa dhe dikon? Ma shumë ki ti, a vlo, a baba? A mozik, a baba. A baba. Më si e baba është të baba. A po, do vazhdo të i të regohet revolverat? Po, këto janë të letë, këto është një femën e deshën kejtë, është pakryje, është gjysë angel edhe gjysë djall. Dhe të është kjo i bjenë që nësë është djall, mënët me qunë në vdekje. Po? Mënët me qëti me gjujtë. Okej. Më gjujtë me dikon, ty gjunë dikosh të dekë edhe u kryjë. Dhe vëndjën të problemet. Nësë është angel, qysh angel pa kry, s'pe këptaj zdo. Po jo, këtu është pikpytja, është angel, është djall. A, djall. Vdien, këtë shenë e ka, po t'ashtë zdijet qka mundet më kanë. Në regull. Këtu e kanë ghetto qkrune. A pet? Em një jam i parë që ju kanë nofka e parë. Vashda, vashda vlo. Nofka e parë. Këtu jam. Këtu është Chelsea muzikës edhe ylli. Që unë jam yll edhe Chelsea muzikës. Chelsea muzikës. Chelsea. Okej, a ki të tjerë? Po të tjerë kom. Ki prapa? Po. A ki këto në shpi? Në shpi kom lo një dy. Okej, a ba më nëjë të regu që ta tjertë gëti një vlo? Po, vishë dojna me hekë qëtë mikrofon. Po, valj. E ki, dhe më thonë, okej. Dhe më shëmuj me hekë. Ma të skire voj me fonë, njerë në banë pa gëzhurë mikrofonit dhe sa ta hekësh. Okej, vazhdo, po, bravo. Pe hekë i vishë qëtë bardhën. Nëse, nëjë të regon tatut pa këtë bardhën. Heke dhe stonë krejt, heke se nuk për të reguën, ka këndërmërna. Po veqë krejt, se pas këtë atut, ja shtu në spot për del desh, desh edhe këtu. Shako lidhje. A ta shtidri, bravo. Regjia, regjia, më falj, moja visë pak qitë mikrofon, visë ta shpërthej së i puqër, vlovë jam. Mirë, mirë, mirë. Ati që thujnë kësi, nuk ka kohën kësi, e jo, që thujnë, ati visë ta ka pas ka njësë me dalë, e jeka. Tash mos po më thu, nalë që a i ki këto vija. Ja, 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 a pak, ma vo dalim të vija. Tash. Që kësi, pas ka da kënjës kërë. A më dhe më të zgjithë kënjë, unë ta mbaj mikrofonin, falj. Hajde, ukri. Visë dorën e jek mi kështu pak, jo, kalu këtë i dorën, bravo, vazhdo. Tash shkojmë. Këto e kom shkruun God, Zotit. Me hustle love. A pet të para, da? Po tash jo, tash është lidhja këtu i thonë Bob. Në qëtë datë, në qëtë datë, këtu e kom rest në pisi, bjen në shpirtin poqe. Kush, edhe njerë? Rip, po? Po, këtu më ka dek një shokjemi edhe gjyshja. Kanë dek gushlime. Me një ko. Gushlime. Edhe këtu e kom bo zotë në qëtë datë, ma morë një angel. Ma morë një angel. Këtu e kom përshkru, këto duri kom përshkru që zotë i ma morë një angel. Okej. Kjo figura është një shok jemi ingusht që së është mon këtë jetë. E dhe për të të shpejnë muslimin? E pëse kështë shok e me armë?
Se u konë qështu, u konë shumë gangsta. Okej. Edhe ka u pjetën qështu pi problemeve. Po e ylli atje, aja figura atje që është figurë... Kjo është ylli... Po? I Davidit. Edhe nuk ka të bëj me... Me fejnë. Me fejnë. Kur gjovë, veç është kjo figura, kjo smalli, këtu kjo të kesh, është që unë e keshi me këta. Me këta? Po se janë shumë... Dhe më thonë ti, i përqesh... Jo i përqeshi, po keshi, kur të shonë a i sen ty, në thonë, që i kanë shku në menë, Allah. Me bon. Qa është? Quvish pak në kom, quvish pak në kom, po, quvish pak në kom. Okej, ma jep këtë bluzin. Këtu e kom, që kjo është tatuja e po. Ma shka bol, bol, bol. Jo, jo, së stajnë. Bol, asë një i boma? Okej. Vashdo. Kjo është tatuja e me parë, që është... Tatuja e parë, e pse pashtë në barkë? I kum pas dikon 14 vjetë, se me mshef... Kjo ke bosti kështu fema që lindin kështu me prerje? Jo, e kum bo me mshef qështu, mësme me apot shpijes. Mësme të apot shpijes. Qka shkrum këtu? Këtu shkrum vetëm zoti mund me gjykoj. Qa tje poshtë e këtë zotin, a? Jo, se kum qitë zotin... Dhe më thonë fjallën për to? Ska lidhe është në alta poshtë. Jo, lirth. Hiski, a kime bërë lakon, a të bëjni që vetën e me shtonë. Që të një panë. Po vejmë që shtu, okej, unë të më të mbojë se të më të respektu. Po të më të mbojë se pëse jetë regu shumë fersonët dhe shumë këtë janë open. Open man. Klumët. U le gjishtim këtë më dhe të është mu, se e marë si kërsnim. Në të këtje. Gëtinjo, jemi krejt ka fundi i mohabetit tonë, sepse e folëm për ata që ka të kemi ftu, këtu të kemi ftu për kongën e fundit, që është shumë kongë e klikume, e të më thonë kongë e sukseshme, edhe une e kom pas në mend me të pyt për tatuajat që i ki, se të kam pas që i ki shumë. Oke, mirë ke bo, se dikush kush se ka dit, tash... Oke, e din. E din. Apo është në fitness? Po shkoj, jo regullisht, po. Po shkoj, mirë. Tash, po dëshmon që i ishë me lidhë me familjen. E si të mësë me Bobin. Shumë edhe i përshëndet shumë. Une sinqerisht e përshëndet Bobin edhe familjen tonë, ta është përshëndet shumë sinqerisht. Sepse i kemi përdojrë sot dhe pa këtu, se kam qef me i përdojrë njerës ku nuk janë prezent, por figurativisht i pomë këtu edhe kam kënësi me i përshëndit. I pomë? E pomë, faktikisht. Qa është? E tërhek i fjallën, i pomë. E pomë. A ki me bomo tatu? Po. Ku? Edhe qka? Nuk e di, alo. Tash, se une i kom zakonisht tatut sovjet i kom. Une tash i kom 24 vjetë. Edhe i kom prafërsisht 24 tatuja dhe ketë lidhen me qka ka ndohë dhe 24 vjetë moshë edhe. Nese bo 25, 26, kur ti boj 25 vjetë, kom e cekë qka ka ndohë gjatë ti viti. E kur ti baj 60, qa ki me bo këti? Vishë huna kom e mbet pa tatu? Kom i bo një 50.000 pa nështëta. Po vishë huna mbet pa tatu? Gjitha vetë ka një, apo thu? Kom e du lidhë? Jo, jo, nështë ki venë sa dush. Po thua? Shala kom jetë gjatë. Ishala. Kur ki me bo nëj dojat me muzikën? Ta është shumë shpejt. Shumë shpejt? Mujën prill. Kom e orë bashkëpunimi që shumë bjën të prit, kom a thirët Tony Montana. Tony Montana? Po. Që do më thonë e sinonimizëm tonin e vërtet atat, Montana? Po, tonin e vërtet, po edhe në përgjësi shqiptarët. Shqiptarë përgjësi. Verës, qka? Ku? Verës... Ku të kanë ata që dojnë me të po? Koncerte? Gjithë kunë, ku mujë me shku. Gjithë kunë? Po. Shumë mirë. Atëherë bomi gati me performu kongën e fundit. Oke, vishë unë e po vesh nëse ftoft. Ftoft është, po, muna me të nëzime që shtalë. Ndryshe me nëzime nuk mujmë sante. Veshë ka dole, oke. Thejet, thejet, sigurisht. Ju që na i sen, amu. Amu thejet. A do me vesh dyet, a vesh këton? A të kënoj me qëton? Po, munësh. Oke. Jemi gati me performu kongën këtu, nga una jote, edhe unë të falendroj që këtë kuën në ardhë. Ishe fantastik, sante. Si gjithë mund. Klumët. Falemderit shumë. Falemderit shumë. Sukses. Falemderit.